Drejtori i inteligjencës amerikane, njëherë është njëri nga bashkëpunëtorët e ngushtë Donald Trump, Richard Grenell, ka reaguar pasi ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës u lirua prej njërës nga akuzat më të rënda të ndarkuara ndaj tij për publikimin e dokumenteve të klasifikuara. Grenell në një postim në platformën X ka përmendur prokurorin Jack Smith, i cili po hetonte rastin Trump, ndërsa më herët në AG kishte hetuar ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Rasti i Jack Smith shpartalohet. Radha është tek ju, Hashim Thaçi, ka shkruar Grenell në statusin e tij.